Dashi. Ditë shumë e këndshme për të jetuar kjo sotmja. Do të ndiheni për mrekulli në krahët e atij që dashuroni dhe do të ndiheni gati të filloni një lidhje të qëndrueshme. Demi. Pozicioni i mirë i planetëve do të sjellë më shumë qëndrueshmëri në çift sot. Askush nuk do të mund të turbullojë atmosferën e ngrohtë e cila është krijuar. Binjakët. Marrëdhënia në çift do të konsolidohet edhe më tepër sot. Do të flisni hapur me atë që keni në krah dhe do të sqaroni edhe disa detaje që më parë kishit lënë pezull. Gaforia. Klima në jetën e çifteve do të jetë ngrohtë sot. Sistemi yjor do të ndikojë pozitivisht dhe pasioni do të rindizet shumë shpejt. Nuk ka asnjë rrezik për debate apo mosmarrveshje. Luani. Do të ndiheni rehat pranë atij që dashuroni dhe nuk do të tundoheni as pak nga personat interesant që do t'ju vinë rreth rrotull. Për të vetmin gjë që duhet të bëni, kujdes nga xhelozia e tepruar. Virgjëresha. Do të bëni të mirë të tregohesh të sinqert me atë që keni në krah dhe të mos i ushqeni atij shpresat të kota. Jo vetëm që do e lëndonit, por edhe vetë do mërziteni një ditë nga kjo sjellje. Peshorja. Me Marsin, planetin e dëshirave në anën tuaj, jeta në çift do të jetë më e bukur se sa ju mendoni. Gjithçka do të ndodhë duke ju dukur si një përradhë fantastike. Akreti. Partneri do t'ju pyes për disa gjëra të cilat ju nuk do të dëshironi të tregoni dhe kjo sjellje do t'ju sjellë debate me ta. Në planin financiar do të jeni impulsiv dhe nuk do të mendoni as pak për paratë që do të shpenzoni. Shigjetari. Duhet të merreni pak më tepër me jetën tuaj në çift sot, sepse në fakt keni pak kohë që e keni lënë pas dore atë. Edhe financat do të jenë të mira sepse do të dini si t'i organizoni të ardhurat që keni. Bricjapi. Përfitoni nga mundësitë që do t'ju jepen për të sqaruar mosmarrveshjet me partnerin tuaj, sepse sa më shumë kohë të kaloj, aq më shumë vështirësi do të keni. Ujori. Çdo gjë do të shkojë mirë gjatë ditës së sotme për jetën sentimentale, vetëm nëse në mbrëmje duhet të lindë ndonjë debat shumë i vogël. Në aspekti financiar, edhe pse do të shpenzoni pak më tepër, nuk priten vështirësi. Peshqit. Pritet të kaloni momente të mrekullueshme gjatë kësaj dite pranë atij që dashuroni. Debatet dhe mosmarrveshjet më në fund do të mbarojnë. Në planin financiar, duhet të vazhdoni të tregoheni vigjilent.